Jemi në këndin e Facebookut këtu me Metin, gjithashtu dhe me Safirin ton shumë shumë si shpirt. Ne e para lajmëruam pak ma herët në faqen tonë një kafe me Lavin, shkruani ndonjë pyetje për Big Mamën. Kanë ardhur shumë pyetje, shumë lajka. Bigi, mirë se erdhe sot. Mirë se ju gjeta, ju përshëndes, kam nderin dhe kënaqësinë që jam afër dy çeshkalitë. Ndërsa unë këtu jam llokumi. Llokumi, llokumi li kënaqësinë mes. Po. Pas në me qëti me kesh sot. Si? Pas në me qëti me qesh të nditën sot. A, unë sot vetë se kom qesh, kom fillu Bigi, Bigi, veç me disponim sot e kena po prej si që ka ardhë në studio këtu, kom me disponim, full disponim Bigi. Po. Si gjithmonë, se Bigin e kena po gjithë me disponim shumë të mirë. Ndoshta arsyeja është se është një ditë e bekume sot. Po, është dita e parë e Ramazanit, unë kisha shpreh dëshirë që gjithë besimtarëve musliman uroj muajin e shenjtë të Ramazanit, ata të cilët agjërojnë agjërim të lehtë dhe Zoti va bëft kabul gjithëve. Gjithashtu Ti edhe ne. urimi bashkëngjitëm edhe na, inshallah këtë muslimanët e kanë sa ma lehtë këtë punë të agjërimit. Na pa hup kohë shumë, unë i kisha dash me fillu me diçka, një kuriozitet që e kam në shpirt. Unë zakonisht, kur të më thët Bigi, shko merr diçka të çanta jem, ose shko merr një cigare, ose diçka, unë e gjithë e gjej që to s'di as çka është vëlla. A mundesh me më tregu Bigi çka është kjo? Çe? S'di as çka është, vëlla. Ajo lodër. Lodër, po po çka e mon që të E po lodër. kur mërzitëm s'kam çfarë bëj, mashtrohem luj me këtë. Me çka të mashtrohesh? Po me çfarë, Ko me me ta dogën. marrë një ma të madh, a ti që me bateria, po. Pi harxhon shumë, se sa kubik është, 4000. A po ta zën shumë benzina dizela. Ah, valla e kom bo me plin. Okej. Unë do t'jap një arsyetim për këtë. Në çantën time, gjithmonë ndodhen lodra për shkak se i kam tre nipa në shtëpi. Dhe ti përshëndes edhe ti puth Noarin, Berkun edhe Edën. Edhe na i puth. Po, kohën e lirë e kaloj me ato edhe çanta ime është përplot me lodrat e atyre. Ah, kjo ka arsye, domethënë, i përshëndesim shumë edhe ata. E fëmijët qa mojnë ata? Grim garant, grimin të. Ato i majnë rruzat e lodra, mia, ata grimin po. të. I mojnë sa në tua. Unazat e mia, grimin, varse, tanat. Bigi, ku i ke lënë flokët? Ki kom lënë flokët, që? Po, janë tua. A janë Tuja, tua janë. kështu? Se Origjinal. po origjinal, a? Origjinal Qëra tuja, mani që flokët sot- silikoni pas. Operacion plastik, ha? Plastik, plastik. Po, unë njifem si operacioneve plastike. Njihesh, domethënë. Okej, se pas kanë ardhur shumë pyetje që më ka shë. Shumë pyetje. Shumë edhe do të kanë shumë fani. S'po jam Okej. ti bu këto fanet, a këto pak ma serioze në fillim. Sa da dushën se kom problemin e pyetjeve, kështu që lire Okej. sa A dushën. planisë ma, ma se është pyetja apo diçka. Masi, pe lidhëm me qëto, çfarë veture vozit për pas kësaj? Çfarë veture voziti pas kësaj? Opel Astra. Opel Astra. A vozit shpejt? Jo. Jo. Nuk voziti shpejt, voziti kadale, nuk gutem. A të kujtohet? Do të thënë jam shofere shumë e mirë. Që pa të më thunë janë me Bigin. Shumë 8 orë këna bo dhe i pej. Deri në pej, 8 orë kena. 8 orë kemi Jo, bo. vetëm Juve ju ka dok se çfarë gjendje jeni kon ju, mos tregoj unë këtu. Neve s'na ka dok, po ç'është të bën se lobi të ngon ku jeni, se 3 orë jeni nis, ku jeni, ku jeni, ku jeni. Bigi, Gjithmonë clean, sora të kënë clean, që clean. Po, clean. Clean, clean, rrugës jeni. Okej, unë e kom patë udhëtimin e këndshëm se të dy më keni këndu në kërë, vend se të këndoj unë këngëtari, ju dy nuk jeni nalë deri aty. Dole se si pas defat, si na na posë live. defat. Ama kur mbrinëm i kishim defat. Ti kisha di me marrë një defe me të knu sot live. Mase me të shti ty, mase atëherë s'ke knu ti, me knu ti kësaj here. Okej. Bigi, për fillim, një pyetje. Këndona kongën e parë në karrierës tonë. Kanga e parë, ama të parën. Na ta mojna zhogën, një të s'prish punë për ata. A s'doni të këngën e parë si fëmijë apo si më e moshuar? Kongën e parë si e vjetër. Jo, Normal, fëmijë. Si fëmijë, si fëmijë, kuptohet. Ah, këngën e parë, ah, kjo politikë e kom marru. E ka harru. Jo. Okej, një Babi shkujtohet. thot na kam përqa, pike pes vëlla me vlla, mami thot këmbët në thes, na i ka lidh për interes, daja thot çfarë nuk po thot, tezja thot krejt është e kot, çdo gjë thojnë dhe akuzojnë, dhe na s'kem me gisht, s'tregojnë. Që sa vjet është kjo konga? Këngë? Se e ka dikon Kujtohet. 1964 apo 65. Jo. Se të gaboj pak. Apo, a? Jo, mendoj se është 94 94. 94 të unë i kom pas 2 vjet. S'm ka me një. E s'kere me një. E dhe me këqa do me thonë që unë e plak jam? Jo, nuk e po ta ka dal, tash ka dal se po do me po. Okej, po thot sa ka ku të lirë Bigu. Sa ka, ka e. Valla ka dhe njërë kam kohë të lirë, një ditë tanë e kom kështu të ketë lirë, ka momente, thash edhe kohën e lirë, si që e ceka në fillim, Kohën e lirë e kaloj gjithmonë me nipat e mi, i marr ato edhe tërë ditën me ato kënaqem, për shkak se ato më japin një energji shumë pozitive. Kohë të lirë mundohemi të kemi, por për momentin s'kom kohë të lirë hiç. Ke si kohë të lirë? Qysh ja, qysh të thirren nipat? Qysh të më thirrin? Halla. Halla. A të thirrin Big Mama? Big Halla. Big Halla. Big Halla. Big Halla. Jo, Halla më thirrin, Halla. Me siguri janë adhurues më të mëdhej tu. Janë, bile sa herë kur i marr ato edhe i që nëpër lodra, nëpër qendra tregtare në Tetovë, edhe ka fëmijë tjerë të cilët vinë të fotografohen, ato shohin me një xhelozi kështu. Kishë ka dalë, ka dalë se e jona e jona është. E jona është. Kush të ka lënë emrin Big Mama, masi kem të emrin? Me pyetje tje shumë bravo. Ja ka lënë një shoqe që u konë shumë e dëmë. Me pyetje të në jo. Me pyetje që e ka bu publiku. A publiku. Njerëzit janë jo, kurioz me të tregu, e kom tregu sa herë. Pe, pe rifres, po, po, okay, të jap pra. një kështu shkurt, një përgjigje. Emrin Big Mama e kam nga shoku im i ndjerë Liraku, cilit ja kam përkushtu edhe kangën. Pastaj vendosa të marr pjesë, në fillim jam paraqit me emrin tim Besiana, ku ka edhe sot e kësaj dite. Shumë njerëz nuk e dinë nuk e dinë se Besiana. As unë s'e ditë. E kom tregu disa herë ama prapë nuk e dinë. Oj po dje. Ëm Kom pa kom dal Besiana pastaj për hir të shokut tim edhe kangën mora pjesë në Polifest bashkë me konsultimin e virusit, kompozitorit e vendosëm dalim Big Mama. Shumë mirë edhe të shkon. Ja, Apo? Më shkon, a? Po nuk do të thotë vetëm nëse me trup je big. Shka ke. Big do të jesh edhe me zemër, edhe me shpirt, me inteligjencë, me dashuri, me gjithçka. Dashurinë e kam më big se gjitha. Bigi, masi jena të dile, më mhm. thonë, sa zgjohesh në dile të tjera, edhe qa bën një dile, zakonshme. Përpos me nipa me beza. I dali shëtit. Qa bën një dile? Sa zgjohesh? Sa zgjohem, varet se ku kom përfundu ditën e shtunë, ku kom qenë ditën e shtunë, deri sa kom qenë. E di unë, si ke dalë. Për momentin, kom harru me dalë. Kështu që... Ti mos me dalë, veç... Jo, i dhash fund për javës kalume. Kjo puna e... Vikendit kalume i dhash fund, po, që si ka nisë Ramazani, kemi mbrëmje, kemi disa mundohemi edhe Ramazanin ta mbajmë, edhe mbrëmjet i bëjmë, edhe tanat. Kohë, kohën të lirë, domethënë kohën e lirë e hap 21-shin edhe shof emisionin tuj. Ka ndodhë diçka bram, një shoqe jote shumë e afërt, kuptohet, e ke çu atë, shok, më fal, një, ja ke çu atë në Facebook, edhe nuk e ka di që je ti, se s'e ka di që e ke emrin Besiana, sa është e vërtetë? Është shumë e vërtetë, është një djalë bukurosh model edhe shumë kom qesh, e nuk ma dinte emnin, edhe më thotë, Bigi, po në mbrehat, E marrë e bëj e shof, pse më ka pranu? Tha, Meriton, më ke pranu? Jo, bre, s'kom pranu, thash, more më ke pranu. Edhe hyni kur e pa, tha, Besiana je ti, ja. Ka shumë shok, shumë... cilët i kom me vite shok e nuk ma dinin emrin e vërtet. A, jo se e kam shef, shumë herë e kom tregu. Pse s'ka dalë bashkëpunimi me Muharrem Ahmetin dueti që e ke premtu para? Po, është shumë e vërtet. Një pyetje shumë me vend edhe ku do të kem këtu hapësinën ta sqaroj atë problemin që na ndodhi. Jo problem, po kanga u realizu, videoklipi u realizu, po videoklipi nuk më pëlqeu, edhe pse kanga është një kangë shumë e mirë, një kangë tepër bombastike, po unë nëse edhe thash edhe pak më herët nuk du të flas për projekte derisa të realizohen edhe dalin. Se gjithë ndodh diçka, ja për shembull si ky videoklipi i fundit, nuk më pëlqeu. A përfundun gjitha xhirimet? Mm, përfundun gjitha. U bë edhe montazha, finalizimi nuk më pëlqeu edhe gjatë xhirimeve unë nuk e ndjesha atë emocionin e vërtetë që duhej të ta ndjej. Po thash hajde ndoshta finalizimi do të del më mirë, po kur e pash nuk më pëlqeu, kështu që me ditë se do hupi edhe shumë para apo lek, unë nuk du t'i ofroj diçka publiku që nuk më ka hije nuk t'i ofroj. Kene me bo prap? Po shpresoj që do të bëjmë prap, inshallah, po tash jom hap shumë. Edhe kam disa projekte tjera, jam tu punu edhe në realizimin e dy kangëve tjerë. Nuk do t'jap informacione derisa të realizohen. Veç pak. Veç pak, atëherë do t'jap për njënën, për shkak se po se e kam kry këtë javë, është një kangë e re në bashkëpunim me Çekiçin, me Festimin Lyrikon Son edhe me Big Bangun. Domethënë është realizu, shpresojmë që do t'i bëjmë videoklip gjatë verës do t'jemi aktive. Vera do të jetë nxehtë edhe presim i Bigit. Po, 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 teshat, stylistat e mi. Çiçkalicat. Qa çiçkalicat style. Ju mbeti ju me kjo çiçkalicat. Not top shumë. Po. Bigi, masi jem te kampionati botëror. Ah. A luan futboll? Po, luaj. Për po në sëni. Jo, luj kështu në mahall, luj. Kur kam qenë e vogël, kam luj shumë futboll. Qa je portier, sulmus, mbrojtës? Portieri. Mesfushor. Si thënë, ne them golman. Golman. Golman, portieri, golman. Po, portier. Kur kam qenë e vogël, kam dy vëllezër më të vjetër, edhe në mahall kam qenë vetëm unë me vajzë, edhe s'kam pas shoqe. Edhe gjithë jam marrë këtu me vllazërit e mi, me djemtë e kojshisë, edhe ato normal si meshkuj lushin futboll. Unë ça të bëj vetë edhe unë lusha futboll me ato, edhe bëhesha portiere. A ke bo probleme najherë kështu? Po, i kam rrefit gjithë djemtë e mahallës. Garant s'te merr topin Bigi, krejt. Krejt lirohen. Të pije Të dojë për fusha, e se vina mas 5 minuta. E, po vetë dikush, qysh me konë me peshë, qysh je ti, edhe seksi qysh je ti. A, Me ishte- peshë, po, me a, si thënë, një pyetje, Ala, me pyetje. po, me dy gjuajtje. A më kupton? A, si është me një femër të jesh me peshë, shumë mirë është. Unë e du vetën time, më pëlqen vetja ime, kom tentu jëm, dobësu jëm, trasha pe, prap dobësona ça të bëj. Qysh Po po jam e je lumtur. gjithçka, po je gjithçka ty. A, a, është shumë e vërtet, unë kom mendu se, a, ndoshta ma para gjithmonë e kisha këtë punën, sulmonin, dobësohu, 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 gjithë gazetarët mirreshin me peshën time. Edhe mora atë iniciativën, t'ju tregoj se unë mund ta bëj, mund t'ja arrij qëllimin. Me 100 qamete, të mos shti bukë në gojë, të mos hongër ëmbëlsina, namin e operacioneve, Qysh më mos namin e hongër ëmbëlsina, treningut. qysh? Hajde. I heka ato kilet, edhe kush kisha në Shqipëni, ah, Bigu, Çe bë më kështu? Pse e dobësu? S'ka lezet, mi, s'ka lezet. Oh, thash, unë e vdisha të ndejt pa buk, ishe mu po në sen mu dobësu. Për Ato një Bigu javë s'ka e ka lezet. kthy peshën, Edhe, s'më kujtohet. Se më prisha, ja, e ktheva. Jo, se kom thënë shumë. Pa. Jo, ta, tamam, tamam. Qysh mu trash na, s'pe dina, se edhe në për vete. Hajde një me mu, një mu e shihni. A si po, ta- kismet. Një javë, dy javë. Kur je e lirë? Kur dush, hajde një me, me mu, tash në sezon verës. E ke bo operacion plastik. Ah, Jo, s'ka bo. jo, asnjëherë. Se edhe në vetë përgjigjet. Syzat i pas. Flokët i kom bo operacion plastik. Ë, Kështu që flokët i kom silikon. Shkojna pak ku është. Në fakt, a, a, a rren shpesh. A rren a herë na i Pak kam, para a rren rrejte. shpesh. Pak ma herët rrejte. Rrejta thash se s'kom operacione plastike. Se kom bo. A në mos ka ka shpejt bigi, mo ka shpejt. E dini gjithë se unë jam shumë e drejtë edhe sinqert, Po, kështu e që di. se kom problem. Masi jena te këtë gjonat, një pyetje, qa të pëlqen ma shumë të vetja? Ç'a më pëlqen? Flakt. Për pas jes. Për momentin flokët. Për momentin Rasta flokët. Okej, e kena një sup- e kena një surprizë për Bigin. Bigi nuk e din, po pak ma herët i patëm musafir që po me ata dy bukuroshat. Jo. Edhe kam bu një surprizë për Bigun. As nëse kena po, Bigi, Bigi se s'e po din. dojna me po dhe na bashkë me Bigun. Bigu, Ajde. ta ndjesh, ta ndjekim atë video që e kam bu ata për ty, edhe kthehemi prapë në studio. Hajde Big Mom, ta hong shaljo e që kërë hajde, inshallah ma shpejt të pres Big Mom, e qëtu. O zemra jëta, ha shpirti ta, jo që ka jemi, do zemra, e, a di me shaka bove provi, të do të duplex isha, e ko, e ko pas me, e ko pa me lavi, ketë vidit i ka këqyrë, o, po i mirë jëta, zemrën ta. A di me shaka bove neve ta, jo, që ta, në më ca qave, më caj, po s'ma zojnë, do, jo që ka vera, i mirë. Ai Hajde, shpirt, i më, do zemrën ta, shpirti ti. Da, se, apo duke mirë si jam rënë hamle. E, edhe aty nëse o, kur kom kësi punë, 21 ke... E, 23, apo kupton, ki temeli nërzova, bre, ta, se... E, A di mi shaka bo me pa me lavi të kesh, ma bëj ke bollë, budalli, po, budalli video, o, jam kënaq bre me video të tua, bre, sa i mirë je. Faleminderit Po, shumë, ai ka Bigi, pëlqy shumë sa video. faleminderit. Ta, se, ja di të çaka më ca, çaka më coj, se ta, zemrën. A di shaka është e bre, ti, dhe kënaqna me me videot e tua, bre. A di mi keq shkumi vetë për menu. Ta, se, ku më të marrë me spot, Shumë mirë gjik shy videot e mia. Po nërma do shpirti piki, qafe piki, qafe, Oh, qafe, kapja, kapja tulibi, kapja tulibi, kapja tulibi. Po çaj ka pasha zytë. Po normal, po më kështu. Po ku me quti bigi të ma hofte, na mënës me quti të ma hofte, qa që bigi bre. E kthehemi prapë në studio. Qysh me qutë ma ofkën, po jam, duket ashtu? Tenkën, tenkën. Ej, të poshtër janë të dy. Pse, moj? Për një zot. E pash që ikën në jashtë studios aty pak më herët, apa nuk e dija se. E bëni këtë video për mu, edhe si më ka xhiru njëjtë identik, këtë fjalë që ja kom thënë pik për pik i tha të. Kështu që... Pjesë shumë e bukur. Po, është shumë e vërtet, ajo që tha. I paska mojt men shpejt edhe i paska... Po, I paska thënë djemë shpejt. unë do t'i përuroj për guximin që kanë. Hallall ju qoftë, shumica mund t'i shajnë, mund të çdo gjë, po çdo kush nuk ka guximin dalet bëjë një video tillë. Kështu që ato përqeshin përditshmërinë edhe realitetin. Asgjë nuk shtojnë, asgjë, nëse i Ata që shohin çdo ditë e bojnë. E, e bëjnë. Edhe diçka është Edhe realitet. Unë me të vërtet i pëlqej, unë ka gati një javë që kam nis t'i ndjek, s'di dikush mi tregoj dhe e kam ndjek gjithë videot. Kështu që ditën ma zbukurojnë këto, unë kur zgjohem mëngjes, hyj në faqen e këtyre dhe qofse çfarë budallaki e kam. Dige. Mi japin energji pozitive. A je gati me ta çu një video, zja po kujtohet me Besnik Qafën që po të bëtë xhirime, apo do me ta çu një pjesë ku nuk u dojnë? Jo, jo, rrim, rrim, rrim se të molla. A e dini qa? Po, Nga ka tut shumë e pjesë, shlut atë, dijeni se ju vrarë. Me E çka? bombardoj Me çka, me 21-shin, këto? me qa të vrarë, gabut e shlut, Arian, gabove shlove, mendohu mirë. Arian, Të duke dua. zemra ime, E, ashtu. se po të ngusë bullën e Shkoj me video. Jo, me çfarë? A? Jo. Okej, Arian, okej. Shkoj. A? Jo, me çfarë? Jo, S'ka kargo. Jo, jo në backstage ato sene që kanë ndodhur mbrapa skenës. Nëse po, nëse jo, s'kemi jo, mi ato- pëlqu sot, po të premtoj që për uploadin, për vitin e ri kena mi po. Të shife Labi na ka neve dosjen e zezë të këngëtarëve. Kështu që nëse don Labi na shkatron karrierën për një sekond, Po, apo dënë ato me Zogun, apo dënë ato me Besnikën? Thunë se dy janë shumë bukura. Dy janë shumë bukura. po ma një farë shloni. Shloj bre. S'ko mos sënd kesh. Sa, i na kënaq. Hani ju dëni, mi unë, e mshelin televizionin. Kanë me kujtu njerëz se... Qa ka po vinoj kë me diçka, jo, jo, jo. E gjemë të prapa skenën. Vjen të shako, Apo normalisht ne- se do mos ato Jemi pjesë. koleg me vete Na, ne, jena koleg, ne nuk po jemi ndryshe. gjithmonë. Ne se koleg Shumica s'na- më dhe se ne, o po, si jeni, a jeni mi po, Ne edhe ne jemi- bëjmë ne ajgare. jemi shumë Ai të të i dhojnë mirë. lojë me ta. O, Ne- po, po. Ne Edhe nuk ne bëjmë- bëjmë ajgare. Na si na Bile më njerëz. shumë se ju, edhe Na bile si na fiksoj tokën, na kur që zbojna. Se do- se do Jena mos- shumë turp. Jena jashtë tokësor. Jena, jashtë, jena pi Jupiterit, po çfarë, më edhe na bujna, atë bujna sane të ndryshme. pjesa që e vike lobi në ora 10 me thonë keni me flaj, se në 7 keni më qenë xhirim, edhe na okej, na po flaj. Aty shumë keq s'po Edhe- xhirime. Edhe Labi të zakonisht. është thirr bigin, hajde. Kjo më njerë. A kur na nxoni Labi? Që u nervoz labi. Që u nervoz Bëhet Labi? nervoz labi. Nesër në ora 8 vjen makina dhe ju, ju Keni me shku me autobus, me kështë me tetë. Kemi Labin e kemi pas fiksus. ja, ja, pjesë Për shumë një bukur. zot, ato momente ma kanë rikujtu fëmijërinë time kur shkoshim në ekskursion, edhe kur mbledheshim nëpër dhoma ë, me Edhe shoqet, ke profesori, profesori na zite në gjumë grejt. Edhe ne të dalë, vesh ku na nxite, ku na niti, ku na ku na niti, lopo, ku na niti, ku na niti. Edhe duhet me leke mikrofonat, atë se di çka ka bu. Diçka po na e ka bërë më shaft. Që se ku ka një pyetje të tregon ana një ngjarje që sharake që të ka ndodhur në përmbrëmje ose koncerte, masi jena atë këto pjesë të fanit që kem të folur edhe deri Po. që tash, sa na ka ndodhur bashkë, kuptohet. A kina një ngjarje diçka interesante Jo, që të ka Bigi ndodhur? Jo, bash Bigu s'ka. Bigu i ka një Arhiv. një arkiv. Bigu thash çdo më mëngjes, çdo hap, çdo lëvizje e kom qesharake dhe kom si ta qem, a me budallëq, a me humor. Po për momentin diçka qesharake qa më ju tregu. Në për koncerte, nuk më kujtohet, a gjithmonë jam në nevakive, ajo fakto, problemin me mikrofona, deri tash nuk më ka ra mirë është. Gjithmonë kom problem me mikrofona, gjithmonë bin mikrofonat, gjithmonë ndodh diçka, do më thonë unë këtë jam sluçaj, me thujmë. Ndodh, çdo Po, diçka pa ndodhur. Tetovarski. Okej, po rikthehemi pak te pjesa pak më Sa këto po të serioze. tregon Bigi kur e ke rrinë mësuesën. A ke rrinë mësuesën? a? Unë mësuesën e Jo, si kom rea, shok ti kom rea, më mësuesën jo. Mësuesën jo. I resha A shok ke ti... bo probleme në shkollë? Po, shumë. Hajde naj problem. Ndaj problem. Uh, mund ta them mm, me këtë shokun tim tjerë, do me thonë, shumë të vegjël jemi kanë, ai vike i rrefke shokt e klasës tim. E, pse i rrefke shokt e klasës tim, nuk bësha nervoz. Kjo edhe ke prisha klasën, këtë- e mësuesin, e U drejtorin. krejt klasën edhe e mora shporeti që e ka atë kapakun, ma atë kapakun e shporeti të e pritë. Atë Jo me shokin shporet. kla, kapakun ka krye ati. Edhe ai më pritit aty. Ma kthen mua atë borxhin, e, ishte dimër e me një top bore. Si të ma ka ras një top bore mu, mu në ftyrë, mu në ftyrë aq e mua. Të vona nervosur. Pra, kishin Si ta kam vetëm prit? dhe ko pak më të vogël që ta. Prej rendi tjetër e kom kap e kom prit. Si ta kom kap? E ta kom renda, ja, ta kom myt. Mos ka dhe se është tash dush me bo, Po. do me bo plus 18. Okej, kthehemi pak te karriera e Bigut. Është edhe sezona e verës, tash ka mramje të ndryshme, ki shumë dasma, ki shumë mramje. Po. Tregon ata pak. Zoti tash bereqet. Mirë është, kemi edhe dasma, kemi edhe mbramje nëpër bregdetet e Shqipërisë, këtu në Kosovë, kështu që është gjithçka në rregull. Shumë mirë. Unë pakës e kam i kom shtu obligim më shumë vetes, edhe duhet punoj gjatë sezonit, po duhet punoj edhe në anën tjetër për realizimin e këngëve, për realizimin e videoklipit, kështu që do ta kem një verë shumë nxehtë. Shumë nxehtë. Lese me temperaturat larta, po edhe me dinamikën që do ta kem. Ku po fokusohen më shumë ti mramjet? Kosovë, Maqedoni, Shqipëri, Gjithë. në diasporë? Gjithka, po unë, do me thënë, i kam pak një periudha ndame, për shkak se jam aktive edhe nëpër dasma, dasmat i kam më shumë nëpër Tetovë, Gostivar, Shkup, edhe rrethinat e Tetovës, ndërsa mbrëmjet i kam edhe në Kosovë, edhe në Shqipëni, edhe në Maqedoni. Bigi, mos jena te pjesat e nxehta të verës. A ke menu me kalu pushimet? Pushimet po, edhe e kam thënë, këtë vit e kam pa tjetër të kaloj pushimet. A kemi kalu me familje apo vetë? Do të bëj dy pushime. Dy pushime. Po, do të kaloj edhe me familje, po edhe vetë me shoqëri. Bigu jeton për momentin me familje apo? Jo, me lavin. Me tënë, këta tonin. Me tuin, me tuin. Të herë u martu me lavin. Të herë jam martu. Fëmijët në për Jo, shkollë, nda. një Greqi, një Spanjë. Gjithka. Jetoj me familjen, ndërsa kam edhe një banesë jetoj edhe në Shkup, po më shumë me familjen për shkak se unë jam një person e cila mvarem shumë nga familja dhe jam shumë e lidhur me familjen. Po, na ka tregu Bigu zakonisht edhe kur kemi udhëtu bashkë, shumë që është i lidhur me familje, me një pamesa që na Po, tregove me prindër, pak më me herët. vllaznit, familja është shtylla e shtëpisë. A është problem me kalu kohë me ta të marrë parasysh që për shembull ki mramje të ndryshme në diasporë, në vende të ndryshme? Po, Sa gjithmonë gjen jam kohë, rrugë, me. tim udhime, po momentin kur e kam një ditë, dy ditë lirë, unë më njëherë shkoj në gjirin familjar edhe aty E gjen kohën me nejtë edhe me ta. po. Bigi, masi jena me familje kështu, kush përgatit? A përgatit në herë të shtëpi? Po, Ushqim? unë përgatiti shumë mirë. Qa dhe me përgatit? Gjithçka. Çka gjithçka? As po shifim Qa na përgatit neve, për shembull me na trase, na bo si neve për si rrmoj sa Ne kisha bë një pasul me suxhuk. Me zi tri herë Po, pasulin. tri here, gjithçka, gjithçka. Kuzhinën e du shumë. Ndoshta Edhe ajo visori e më dëm, vjet po. edhe prej nënës time, nëna ime përgatitën shumë ushqime të mira, po më shkon për dore, shumë kam qef, përgatiti, po gjen që e urej më të shumti, është ato ent, kur i nxjerri. duhesh mi lon, E ato si laj. Ato si lajnë, e lën E larë të mu edhe kur më shef nëna eme. Bare mos bën hiq. Me nanën e ki mas, kështu të ki mas mire komunikimin me të. Me gjithi. Po, e kam fjalën te pjesa e muzikës, kush përkujdeset më Ah, shumë. nga në muzikës nëna ime s'ka lidhje. Do me thonë, Nëna ime s'ka lidhje me muzikën, kështu që ajo e bën përkrahjen e vet që duhet ma bën, përkrahjen morale, ajo më ndihmon gjithmonë, përgatitet në çdo udhtim, kur kam raste nevoje, vjen më shoqëron. Po konsultimet për kanga, për gjanat më shumë i bëj me babi, për po, shkak se e babi kemi është më ardash. E kemi po dhe një emision që kanë të një kafe me lopën, Po, kur- në Tetovë, Tetovë, në Tetovë, është. edhe u po që i keni raportet shumë mirë, edhe përkrah shumë me Po, muzikë, po. është me ty, ku Ai ka qenë i cili më ka shty mu Mu merr me po, muzikë. marr muzikë, për shkak se edhe ai vetë është marr shumë vite me radh me ansambël, me shoqëri Edhe në gjon shumë me të në humor edhe... Në karakter, Në karakter identik jam identik. babin, po në fytyrë disa thonë se kom fillu ti ngjaj më shumë nani, po në Po në karakter edhe në humor edhe në këto... krejt babës. kitë si Nana baba. është një grua tepër serioze, e qetë, a unë krejt babës, këtë Kitë histori. babës. Shumë mirë. Bigi, na thot një pyetje, cila kafshë të pëlqen më së shumti? Për pos visorit. Tregoj, ma more, u mendova atë ma jo. Se për pos mirë, se ka. Jo, unë desha Se të na ngucëm, po se kena synetit problem. edhe visarit. Po zyme dëve. Qëra na me kon kafshë shumë shit, po si e. Keni përlica. Cila kafshë më pëlqen? I du kafshët, përgjithësi përveç gjarpnit. Ure i gjarpnin, qenë. Qenet të pëlqen shumë. A ki naj kafshë në shpi? A ki fobi për naj kafshë më përpos gjarpnit? Jo, vetëm prej gjarpnit. Pi çkafit ki fobi kështu? Gjarpni, gjarpni, s'du Jo, pi, jo pi kafshëve, pi diçka tjetër. A ki Ju naj vetë fobi? dy kom fobi. E, fobi, shumë ki fobi. Fobi kom prej lartësisë. Lartësisë. E aeroplanit. Në visare. Edhe na dy për ata. E di që në shpi tonë s'kena shkollë hiq. S'kena Tutë për shkollë. Tu të Qa është fobi që e kem? Lartësinë e kom shumë fobi bile në aeroplan. Ta një jetam shkoj në aeroplan, po sa herë që të hypi, sa herë unë e kam atë. Bile shtash shumë shpejt para një javë ishim në Gjermani, me prindët e mi, djersë më shkëshin kështu. A të ka rrotë fik në jena? Po, më ka ra. Më ka ra, bile më ka ardhë ndihme shpejt në Zvicër kemi qenë bashkë me Çumilin edhe me Ardin, një shok menaxheri i cili është mirret me mbramje organizimin e Zvicrës. Gjatë rrugës unë e hupa vetdijen, erdh ndihma e shpejt, morën, edhe thash më herën tjetër kom e bo fore se kërkush nuk guxonte me dal pe aeroplanit unë e para, shkoj. Për sa ta e ka bukur. A e smut, e smut. Për sa ta E smut, e smut, po. A për sa ta e ke bërë klipin e fundit me? Me do po, me doktoresh po. Po inspiru, prej Inspiru. Po. Okej. E, Cila është dita jote më e veçantë, karrierë ose në përgjithësi, s'prish punë? Shumë ditë. Ka shumë ditë, po një që kishë me veçu. Për pas kësaj këtu ku jemi sot. Bashkë me kjo mbet. Bashkë me një Me kujtimin edhe të zemrën e ditës. Ëm, ditë veçantë. S'di, se më kujtohet shumë ditë veçantë, po, do me thonë, njeriu kur shënon ndonjë sukses, a ka diçka, po e di. E, me këtu kishe bu bashkëpunim, a ju të mënu me bu ndonjë bashkëpunim tjetër po të fundit, a je në kontakt me ndonjë këngëtar, diçka për me pru, ndonjë, për pas asaj që e the pak më herët. Muharremit edhe me Lyrical Son edhe me këta? Uh, Lyrical Son uh, është për kujdes për këngën, për Ah, okej. uh, muzikën edhe për uh, tekstin. Bashkëpunim nuk tregoj. Okej, nuk tregoj se ki që me nalon kështë... Pa. Një pyetje kam të, uh, Bigi tregona kur ke qenë e vogël, a ke hyp në herë në autobus, edhe a ke dalë në herë pa e pagu biletën. Autobus, mos me paguj biletën, nuk më ka që qëllu, po në autobus kom hyp. Edhe, do me thënë, ka një kohë gjatë që s'kom hyp në autobus. Për pas një autobus me labin. E pas, të pas ble labin në autobus, po ja bërën marimonga, se e parkaj keq, të se janë të jetë 21. E kanë zënë krejt rrugën. Uh, S'më ka ndodh mos paguj biletë. Po, ka kohë që s'kom hyp në autobus. Bile, shumë kom qef në përshkup, kemi një do, s'di a keni edhe ju këtu, do autobusa me dy katë, kështu. Ani Të nas kanë ardhur, alo, kati por, ka ardhur i dyti, alo, I, as ka, I dyti i vjen, dyti edhe kene janë kabrio janë, autobus kabrio, edhe një ditë veç kom e hyp për qef, veç me shëtit, kështu. Me shëtit. Po. Okej, cila fjala që e përdor mas shpeshti? Ama ma Ta E jeni sigur që do një tani. Po, qysh dush? Regjia, bëne gati Pipin. Bëne gati pipin. Bëne gati se. Arion, bëne gati pipin. Jo. Ai fjalë tjetër për pas pipave. Okej. Si Vali Corleone. Okej. Okej. Ëm S'po di shumë pyetje, s'po di çka çka me të vet diçka. Jo, për pyetëm, këto e Keni kam, pyetje ma ma interesant, se këtë e interesant. kam lidhe me veshjen, garderobën, Sa sa harxhon Edhe sa- garderobën sa i ose përkushtohesh. kujdesesh? Sa harxhon. Se harxhoj, harxhoj shumë. Po, nuk është e thonën se jo me fiksume në tesha të shtrejta, edhe më pëlqen shoppingu si çdo femre, kam qef blej. Nuk ka rëndësi për mu vlera materiale. Gjithmonë krejt e thoni këto s'ka rëndësi vlera, po S'ka pastaj rëndësi, gjithmonë jo. e bleni të shtrejta. Shit. S'është ma- Unë ditë blej edhe të shtrejt, ditë blej edhe shumë lirë. Kështu që nuk e kom problem, sa e kom xhepin, si të kom pare, e blej. Nëse më pëlqen diçka shumë e blej, po nuk jo me fiksume si shumica do të thonë, unë e veshë se jam këngëtare, unë jam këtë më këtë, unë jam to që ka pak, pak, ka bali. Do me thonë, s'ke blej edhe në problem Zara, me blej edhe në H&M. Por e blej edhe kështu, që janë këto ka 2 euro. Gjithçka për 1 euro. Ato janë komplekse. Qa të rrim bukur, qa më pëlqen e blej. Ë a përdor shumë Facebookun edhe rrjetet sociale, Instagramin. E përdori për momentin unë më shumë e përdori të i ndjek burimin edhe të ulantin se sa për veten time. E kom pa që bën shumë like në Facebook edhe. Unë i zbëllë. Jo, bën, sidomos këtë e fundit që po të burimit e këtyne. Aty në po. E kom pa që Kina bën ka një herë. Veç e ka një herë. Po, të, që që të Po. që një... Po, si t'jem uh, me disponim. Për shembull ndodh që unë telefonin më nxjerr edhe tan natë. Ndoshta më duket pak eh, diçka e shumë mërzitshme, kujtohet se e kom telefonin, ha çop se çka ka. Po kështu si. Shumica e shoh edhe kolegëve të mi, edhe shoqnisë themi, jo kolegëve, shoqnisë. Normal janë bë me telefona ulen 5 veta në telefon nuk bëjnë asnjë muhabet. A bën ti këto? Jo, s'e bëj. Unë e visari kur s'dalëm me pi kafe, veç folëm Skype edhe kena Edhe kryet, po, e pini shumë mirë. Kështu që rroft teknologjia që ato ditë kemi mbrit. Çka na ka bu? Ë e kim plan S'po di çka më thonë, e kim plan. Deshta me pyet diçka, po s'po pyes. Edhe ça? Jo, jo, po vazhdo, jo. Mirë, Bigi. Fol, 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 shlir, fol me mua, pa pa doreza. Cili cili është vendi në Kosovë? Ta bëj pyetje për pak më vonë. Edhe që një është i ma rahat. Peja. Peja, pse Peja? Edhe Prishtina. A veç që është labi i Pejës? Jo, vetëm se labi, po me të vërtetë shoqnin më të ngushtë dhe më të afërt. E kim Pejë. Kështu që kom kalu gjithmonë bukur, gjithmonë mirë, gjithmonë i kom kanë qenë mikpritsa ndaj meje, kështu që Peja më pëlqen si qytet shumë. Ndoshta edhe pse kam miqësinë, nuk është, do me thonë, vendi, po ku ke, si thënë, si është ambienti, ashtu duket edhe vendi. Ndoshta edhe unë pse i kam, po, ndoshta edhe unë pse i kam shokët atje, edhe ku shfrytëzoj rastin. Është njësoj si labin, se të ka në Prishtinë labin. Po, po normal, edhe Prishtinë kam shumë shoqni të mirë, po pos Prishtinës, që Prishtinë jemi shumë shpesh, po. e kam Pejën. A je e dashuruar? Përpos neve dëve. Përpos neve dëve që na donë shumë. Kush e tha se ju do juve? Po ma herët na the para Po jo me dashurume. Që shto është pa thonë ta, unë se mi dashurum, të lidhen me njerë. Jo, nuk jemi dashurum me muzike, po jemi dashurum pas që ti djalit kamerës Arianin. Ariani. Ariani. E ka pas të lidhen para një. E ka pas të lidhen, kemi kalu shumë bukur. Kështu që kush mos dashurohet Ariani? Gjeni jo. Ditëlindjen ja kemi festu para po, një Jemi kënaq, kemi kalu shumë bukur. Edhe ka flejt para të mëjtë. Po, edhe ka qenë shumë e bukur se ne gjithë erdhëm për Ariani. Ariani si u po ora 11 e gjysë e ka pa tjetër shkon të flet. Po, ai zgjotëm 5 në 6, jo si ne. Mezi zgjohemi në 12. E kemi këto, tash s'kemi çfarë më tash. Çfarë filmat pëlqejnë? Dramë. A i përcjell serialet? Serialet i këshyr shumë. I këshyri. I këshyri, po, i këshyri gjithë në internet. Në internet i këshyri. Po, kur jam në shpi, s'kam, nësë një, nësë një kapi ditë caktume, po unë jam pak më para se i shoh në Turqi. Në kanalin e Turqisë. Edhe, edhe ju tregoj se çka kam më ndodhur, çka kam më bërë. Tani kështu të tjera atë dhe pikatën, e di çka kam më ndodhur. E po, tash ky e regjisor. Më... Do me thonë, pëlqejnë serialet. Pëlqejnë, pëlqejnë. Pëlqejnë serialet turke. Nëse kish marrë një ofertë, çfarë roli kishe pas qef me lujt me një serial? Edhe pe veta, hini rrej krejt atë dhe daj, kryet filmin, një, kryet Polati të Zelit. Po, po. Me Zelin, krah për krah. Më zi, çdo rol kisha lujt. Çdo rol. A e ki nërë me mu martu? Jo. Ku ti ka një punë se unë e martu, as i martu? Di. Mos e ka shkryt baba em këtë pyetje. Okej, e ke pas një përjetim nëpër Turqi, po. diçka, a kishe mujtë me na tregu pak ma shumë se po na intereson, me siguri intereson dhe publikut. është e vërtet, kom kalu një periudhë 2 vjet e gjysë, 3 vjeçare në Turqi, ku kisha kontratë me një produksion, po e kom thënë edhe disa herë, kom pat përjetime shumë bukura, po nuk munda ta përballoj jetën edhe ritmin e Turqisë, kështu që thash më mirë të kthehna në shtëpi teme. Ku jem po, konë? Ku jem konë, afër familjes, se me të vërtet, unë kur kom shku në fillim i kom thënë nanës time, unë s'kthehem kurrë ma. Se Turqinë e kam vend shumë për zemër, po si u bën dy javë, unë nisa të mërzitem edhe qasha, do të kthehem në shtëpi. po, shyqyr që shkova, se mos kisha shku, ndoshta do të thosha, pse nuk shkova, pse, kështu që shkova, e pash, e provova, e bona, u ktheva prapë. Edhe Visari u konë në Ferizaj, dy ditë ka nejt edhe... Po, edhe u ktheva se jeta shumë, shumë ndryshe me U kthy në Kosovë. Ferizaj më keme pasu, Ferizaj diskotekat më të mira i ka për momentin. Jeta... Po jemi e fascinu me për Ferizaj. Kryesisht... Po, alo, kush në telefon? Alo, po? Spitali zemrës. Do jem gjallim. Hajde, masi ki shumë dasma, ki shumë dasma, hajde një kongë live, diçka kështu që shknuhe nëpër dasma, nëpër... Edhe në ti, si nëpër shiheret, nëpër... Hava, kape mizën, trulle mizën, qe mizën. E si di unë atë kape mizën, trulle mizën. Nëpër dasma? Hajde turqisht, po, ah, turqisht. Arioni, mos e don Arioni, Arioni, mos e don turqisht, atëherë, të këndojmë Arioni, këtë po dojmë atë turqisht. Sabahtan gördüm seni, çok beyaz geldin bana. Konakta mı büyüdün? Oy oy arayan nedir bu güzellikler? Nedir bu güzellikler? Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler. Oy sana da dolayım. Oy oy Emine. Emine. Opa, jasha! Regjia, më jepni një muzikë. Regjia. Ti më jepni një muzikë. Po. Me Ibrahim të këllësasa, najsa. Jo, vujna me Ibrahim. Ha, sevdali janë ata. A je edhe ti sevdalike? Shumë. Shumë A dyshosh aty? Jo, aty s'po dyshoj, po. Sevdalike jam shumë, edhe atë e kom prej babës. Çfarë muzike ngën ti për për pas muzikës tone që e e bën? Çfarë Muzikën teme unë se ngoj kurrë. Ti ngën, po çfarë muzike ngën pra? Për shembull, me artistin që pëlqen e huja ose Oh, çdo lloj muzike ndigjoj, kështu që nuk Ma shumë turqisht. Është e vërtetë se ndigjoj se ju di dini këtë informatat për shkak se kanë udhëtu me mund. Këtë të deja turqisht, Ibrahim Tatlises. Sala. Se që kanë pas emrin dë Çok güzel. Nuk e di. O, lab, hajde. A janë nizë, hajde, erdh atmosfera. Hajde, a të kallin, jasha! Jo, po vati pësy se është hajtin po. A të hynë valle? A të hynë valle. Se si tash e kena pjesën e dytë e komëve. Eh, Potpuri. Jo, përfundojme potpuri, ja s'ka potpuri. Uh, jem ardhë për me ta bo një dhuratë, një surprizë, si zakonisht ta bëj. Qa? Arjan, Bigedin që ka qef anakondën, edhe... Jo, a disha, e di që se ne si keni pru anakondën, po edhe në i lodër nëse keni pru e thatë se në dure mos u bo për i poshtë. Jo, E pat fjallën për vete, anakonda. Jo, uh, Big, unë për të falenderoj për zemërsisht faleminderit shumë që ishe pjesën e Facebookut bashkë me këta dytë, nuk e di qështu Me do të qeshkalicat. Po, me qeshkalicat, qështu do të Na pas llokumin, anakonda erdh, Për kombinimi. u bënëm Ah, super kombinim. Normalisht që unë gjithmonë në studiot e radio televizionit 21 ndjem shumë mirë, shumë këndshëm. Që erë treni me të marrë. Erë treni, pritëm se jam duar që Mes pak, një pas minuta. Ah, Unë ndjehem si shtëpinë time dytë, këtë gjithë e dini miqësinë që kam ah, ju nga gjithë stafi i Radio Televizionit 21, ju falenderoj edhe një herë për gjithë mbështetjen që keni bërë deri sot për mua. Kështu që shpresoj që shumë shpejt do të fillojmë me realizimin e emisioneve si organizatorje. Si dihet më maki fillon me emisione. Ne po ndahemi, ne po ndahemi. Tjetri po ose se di. Mirë. Arjani, për fat. Okej. Uh, faleminderit shumë Bigi. Faleminderit, Nëse kemi thonë diçka për gjithë shikues, ata të cilët janë bashkë me ty, ata të cilët përkrahin, ata të cilët dojnë. Ah, do t'i përshëndes gjithë teleshikues, gjithë adhurues, mbetuni gjithmonë pozitiv, ah, gjithmonë të qeshun, kështu që mirupafshim, ju dua. Para se me kry, a ja jepëm dhuratën me? Po, po, po. Hajde, hajde, se e kena një farë dhuratë. Oh! Kur ma po të po. Kur ma po të Faleminderit se e lumtur jam unë. E, e dinja si të... Lapte. E, dinja, dinja. Kret me ka dy, unë mas një. Unë që me dy, jo. Bigi, faleminderit edhe një herë. Faleminderit. Shumë faleminderit që do të që kanë shkruajt në Facebookun i kafe me Përshëndetje edhe gjithë fansat e Shumë Facebookut. like, ka pas shumë komente, Po, qa, s'kena po, mujt s'kena nashta mi lezu krejt, po e gjithsesi faleminderit shumë. Ë, ishte këndi i Facebookut edhe ne shkojmë me pjesën e tjetër.